Një ngjarje dy të vërteta. Në Top Albania Radio. Muaji prill ka qenë nxehtë e plot zhvillime në prag të zgjedhjeve të 11 majit. Fushatat elektorale janë ndër gjërat më interesante që ndodhin në vendin ton, duke nisur që nga premtimet galopante e deri tek dashuria e madhe e politikanit me qytetarin, sidomos në këtë periudhë, se në periudhat e tjera as nuk e njohin njëri tjetrin. Gjithsesi, në këtë fushat nuk kanë munguar perlat pothuajse nga të gjitha palët. E nisim pak me indinjatën e madhe të burrave shqiptar ndaj kryeministrit Edi Rama, të cilët nga dibra i quajti çyryk. Jo të gjithë, por gjysma prej tyre. Na mjafton vetëm gjysma burrave, nuk na duhen më shumë. Gjysma burrave, se kjo jetë këtu në këtë vend ka mësu, gjysma burrave janë normal në këtë vend, gjysma janë çyryk. Tani shqiptarin lëre pa buk, ngrija taksat, lëre pa shkollë, bëj ç'të duash, ai nuk proteston, nuk e ngre zërin. Ama po e shave, po e pesh trembër dhe po i the çyryk, gjej vend e futu. Nejse, Rama e pas ka patur çyryk politikisht, jo kështu çyryk normal, si të themi. Japin men, po men nuk kanë, edhe janë mërzit. Që psi thotë Edi Rama gjysmës burrave çyryk. Tani unë nuk e di, mund të jenë më shumë se gjysma, po unë them gjysma janë. Se sikur të mos ishin gjysma burrave çyryk në këtë vend, e dini ku do ishte Shqipëria sot apo? Megjithatë, në takimet e tij me gratë e bër mod tej mase këtë fushat, ai e humbet fare. Por e dini cila është akoma më interesante? Është që ajo gjysma e burrave që janë me men në kokë nuk mërziten fare nga gjithë to që them unë. Se ata e din dhe e pranojnë që pa gratë janë çyryk. Çyrykët e din, po mazalla se duan me pranu. Mazalla se duan me pranu. Dobësi e madhe. Unë për veten time e pranoj. Unë pa gruan time jam ndërtim pa leje. Tani gratë o do ta votojnë, o do ta marrin në qafë kryeministrin. Kjo mbetet për tu parë më 11 maj. Kështu, do ta kuptojmë nëse çyrykët kanë ndonjë rol apo rrin kot, siç thot Rama. Çyryk, janë çyryk. Je në metro apo si në metro? Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha duhet thënë se ka bërë një fushat të fortë duke marrë parasysh edhe moshën e tij. Këtë fushat ai është shndruar si llampa e Aladinit, shpreh një dëshirë ti dhe ajo realizohet. Ndonjëherë edhe kur gjërat dalin jashtë kontrollit, sqarohemi dhe dëshira plotësohet kaq e thjesht. Këto janë disa çaste nga një takim me një biznesmen. Dividendi do taksohet me 10%. Dividendi jo 8%, si të taksohet 8%, fal, 8% po. Tani ti kërkon të heqim 8% se dividendit, do ta studiojmë. Taksa është mirë. Ashtu pra, e do ti më poshtë se 8%? Mbaje shënim dhe do bëhet. Se do 10%, ta heqim fare, ja ku bë, një laf goje, ti tjetri qa do? Do të ngrenë tavanin e biznesit, tavanin e taksës e TVSH-s edhe të tatim fitimit, ju nuk e keni. E po s'ka faj tregtari që ngatron çmimin tavan me tavanin, se të shkretit i është bërë tavani për të ndëruar. Po që do ai çmimin tavan? Ti vendosim një kulm të ri që të mos bjerë pika e shiut dhe në rregull jemi. Po ç'na intereson neve çmimi tavan, se mos jemi biznesmen ne. Ku marrin vesh nga këto? Berisha i shkret duhet përballet her pas here edhe me refuzimet e qytetarëve si ky në fjalë që e ndërpret Berishën se ka një telefonat. Fiskale ka atë kasën edhe nuk do falenderoj shumë për sugjerimin. I bidhur të është një gjë. Në filozofin ton, taksa e ulët është ligji i gjitha ligjeve. Dhe ne edhe këtë model do është shqyrtuar. Edhe të përshlet thuj, të përshlet, je me salën po të përshlet thuj. Po. E po kur të merr gruaja në telefon jo Berisha, po edhe Trump të ishte nuk i mbyllet telefoni për qamet. Që pa gratë janë çyryk. Gratë pra gratë, e di një gjë kryeministri.
Ministri e Shtetit për Rinin Bora Muzhaqi është një personazh shumë interesant dhe enigmatik, saqë me historitë dhe fjalimet e saj është e aftë të konfuzionojë mjaft. Në një fjalim me mbështetës të Partisë Socialiste, foli për shokun e saj më të mirë. Ndërkohë që vija sot, i kërkova shokut tim më të mirë, ChatGPT-s, që të ndihmonte në fakt me një fjalim për ditën e sotshme. Dhe ishte shumë interesante, sepse nuk ishte një ChatGPT normal, ishte ai boti ChatGPT-s që unë kam përgatitur që të di të flasi dhe të mendoj siç mendoj unë. I kam vendosur gjithë fjalimet e mia, madje kam shkuar edhe pak më larg, i kam vendosur fjalimet e kryeministrit, kam vendosur gjithë arritjet e programit tonë të kodimit dhe më bëri një fjalim shumë të bukur. Thoshte Shqipëria është e para në programin e kodimit, është nga vendet e vetme që e bën këtë program, më tregonte për rezultatet e programit, por dhe pjesa që ishte më e bukur, kishte futur edhe ca batuta dhe anekdota, jo me debugging, jo me pjesën e linjave të kodit edhe vështirësitë që ju kalonin në përditshmëri. Po ta kishim dëgjuar një herë këtë fjalimin e ChatGPT-s, një kombinim mes Muzhaqit dhe Ramës, nuk e di çfarë lloj skenari do ishte, dhe nuk jam i sigurt nëse do ishte në gjuhën shqipe. Nejse, thash enigmatike për Bora Muzhaqin, pasi para pak kohësh tha diçka që nuk e di nëse edhe vetë ChatGPT-ja do mund ta deshifronte. Kemi shumë punë për të bërë, nuk po them se nuk është bërë. Kryeministri ka një shprehje shumë bukur. Kur e krahason ku kemi qenë me ku jemi, është si nata me ditën. Po kur e krahason se ku duhet shkojmë, është si dita me natën. Me këtë ditën ta bëjmë natë ka një eksperiencë edhe Lulzim Basha, por gjithsesi urojmë që Bora të qartësohet pas 11 majit. Mendova se do kisha emocione tani që do flisnim, se është ora 1 e natës, po çuditërisht përgjegjësia që vjen me pozicionin krijon gjithmonë emocione, të paktën për mua. Prandaj ne, si qeveri, dhe ju zotëri që qeshni si parlament, kemi për detyrë të kërkojmë gjithmonë më shumë nga vetja, sot dhe për gjithmonë. Një proverb i vjetër anglez thotë që fëmijët duhet shihen, por jo të dëgjohen. Unë nuk jam dakord me këtë shprehje, edhe as kjo qeveri nuk është dakord me këtë shprehje. Në të njëjtën kohë dua t'ju rikujtoj edhe një shprehje që e marr gjithmonë me vete. Trupi shëndosh, mendja e shëndosh në trup të shëndosh. Prandaj, fuqizimi i sporteve kolektive në shkolla, riaktivizimi i kampionateve sportive është një tjetër nisëm që do të marrë vëmendjen tonë. Ndërkaq s'mund ta lëm në harres Orame ku i ke shokët. Se kemi dëgjuar prej ditësh. Ka rënë pak në qetësi këto kohë, por nuk na ka lënë pa gjë. Orame, i pas ke shumë plumët, si mor burri dhe odje thu fëmijëve, futurim shikoni mu nudo. Po pse më ram? Ai modeli jot për zgjedhje? Leje që ka kalu shumë kohë, më ram, kam dëshu gjonat. Pse me fotot e vjetra të bësh për shatë, më ram. Bona i tre, apo ke frikë se na lemeris, më ram. Orame, ka një plumët, Rame. I ke shokët ke 77, 313, as ke faj. Ishin hapet e dosjen e shoqës, më Rame. Sa filloj me të bo halvën ty, tak dosje, Rame. Rame, që hallit ke gjithë. Edhe fotot e vjetra do me nëzjerë. Pre hallit 77, 313, Rame. Plumat, Rame, plumat. Në fakt as ne nuk e kuptuam çfarë donte të thoshte Rama me deklaratën e tij në takimin me fëmijët. Po që ke i papa, më, po gjithë, të ku e ke mene, më? E ke mene mrapa, mirë. Shif për para, më le mrapa, më, për para. Është, hajde këtu. Qo, hajde këtu. Qoj dorën ti, qoj dorën. I keni në Google, po ishit kurios, shkruani të dy Rama nudo, del aty. Sa keni pa ju? Ama kjo gjë duket se ka nervozuar tej mase edhe një mbështetës dhe militant nga korça të Partisë Demokratike, të cilin Berisha e ka quajtur stari i fushatës elektorale të Partisë Demokratike. Këtë të fundit, Rama e ftoi për kafe, por e refuzoi për shkak se nuk shitet dhe nuk i ndëron idealet e tij politike. Mu dua të më blinte i gjati ky Karagjos, por unë jam i djatë o qyryk dhe krenar që kokën do të ma ule. Si u tha fëmijëve, më shini nudër një YouTube. U trondita dhe si prind po ta them një fjalë o i gjatë. Je kryeministër, po si nuk të erdi turp. Po si nuk të dhimë se fëmijët o
Rikthehemi sërish tek Sali Berisha pasi na ka dhuruar disa momente interesante si ky fjalim që zhvilloi pasi mori vesh që Papa Francesku kishte ndëruar jetë. Pas se të fillojmë të takim elektoral, ju ftoj të nderoj me një minutë heshtje. Besoj nuk ka nevojë të komentojmë më tepër. Mirë me Papën, po këto termat e inteligjencës artificiale kush jam kurioz. Inteligencë artificiale, të blockchain, kriptokarencët. Nejse, çfarëdo që të thot, ai sërish mbetet. Jam Sali Berisha. O budallej, nuk do hiqet Sali Berisha, o budallej. Jam Sali Berisha.